40 kërk, kërk. Viti ma i mirë ka qenë pej moshës rinore, domethonë 20 vjetë deri në 40. Përshëndetje. Përshëndetje dhe për juve. Si jeni, a jeni mirë? Po, që mirë. Ju a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit Zero Fa. Shumë herët përcjelli, shumë. Shumë herë ju përcjelli. Faleminderit shumë kënaqësi për ne. Faleminderit. I nderuam prej nga jeni? Unë Ferizajli valla jam. Ferizajli. Po. Jeton dikun në mërgim? Po, jashtë jemi që aty. Cilin vend je tash e sa vite? Në Gjermani, valla ka gja bo 35 vite. 35 vite. A po më tregon sa shpesh vjen në Kosovë në pushime? Një herë në vit, dy herë në vit, tash më varet. Dy herë në vit. Kur po vjen pushime, qysh po i kalon? Si mirë, është? Mirë, shumë, shumë, shumë mirë, shumë mirë. Takohesh me shoqëri, familjar, po, çmallesh me po, vendin? Patjetër, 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 mirë. Kalojmë mirë shumë. Si do me konë veni yt edhe zjarr me konë, veni yt ngri. Ashtu. Shumë, jam venali që, qëtu e kam shpinë te xhamia madhe, karshi. Vij për familjar, për kojshi, për shoqni. Për krejt merr malli. Për krejt. Me qenë se unë jam muzikant, kom bo muzikë shumë, viteve 70 kam qenë në shoqërinë e Kastriotëve, tani kom bo nëpër, nëpër dasma atje ma shumë muzikë, kështu që jeta kalon. Tash e këmu ka gjo do vjet, tash e... Tash me çka po merresh? Tash e kurgjo, hiq. Kurgjo. Qështu, e shijoj jetën. E shijon jetën. E shijoj jetën. Rregull, unë po të shoh edhe aksesor në qafë. Je domethonë edhe merakli në aksesor. Po, po, po. A po më tregon sa është vlera atyre dhe sa shpenzon në aksesor. Ndëgjo, kjo është krejt me kalimin e kohës. Kur isha pak më i ri, pak ma shumë kom shpenzu, tash ja kom lënë fëmijëve, tash ata në të në të shfrytëzojnë edhe në të shijojnë jetën. Unë më i kom bo 63 vjet, më. Nuk po dukesh? E vërtetë që nuk dukem mirë, po si do qoftë, jeta ka kësisoj. Ashtu, e përmende që je 63 vjeçar. Po. A po më tregon kur ka qenë viti më i mirë për ty, ndër vite? Viti më i mirë ka qenë pej moshës rinore, domethonë 20 vjetë e deri në 40, se kur thujnë, i bën 40, thujnë 40 kërk, kërk. Domethonë që atëherë fillon jeta pak me e gjonë familjare dhe bon fëmija, nonë herë babgjysh. Jeta është që shtot. Domethonë, mosha më e mirë për ty, vitet më të mira nga 20-a deri te 40-a. Qashtu, e vërtetë është. Faleminderit shumë, kënaqësi që. Faleminderit për juve. Uroj pushim të këndshëm, faleminderit që na përcjellët. Je je i njeri i mrekullueshëm, vjen mirë që Ferizajlit janë kanë gjithmonë mikpritsa, janë kanë zemër zemër gjon e inshallah kaloni shumë bukur. Faleminderit shumë, kënaqësi. Ju përshëndes gjithëve. Ju du. Kaloni mirë, gjithashtu, kaloni mirë.